edhe në pjesën e dytë të emisionit, derisa nxënësit ende kanë të paqartë mënyrën e aplikimit për test të maturës, e po ashtu edhe për përzgjedhjen e lëndës zgjedhore në të cilën do t'i testoj njohuritë e tyre. Derisa nga Ministria e Arsimit për ATV-n konfirmuan se sot do të zhvillohen disa takime me drejtoritë komunale të arsimit për ta sqaruar këtë çështje, njohësit e kanë cilësuar si proces të vonuar. Mësimin e përfunduan të premte në javës së kaluar, por maturantët ende nuk e dinë se si do ta përzgjedhin lëndën zgjedhore në të cilën do t'i testojnë njohuritë e tyre. Ata nuk u pyetën për këtë njësoj si gjeneratat e kaluara. Momentin që, domethënë, hapet platforma, besoj që do t'jetë edhe drejta e aplikimit në lëndën zgjedhore të cilën ata duan ta zgjedhin. Për këtë çështje, por edhe për mënyrën se si do të aplikohet dhe të paraqitet testi i maturës, sipas Ministrisë së Arsimit, shkollat do të njoftohen këtë javë. Nesër kemi takim me koordinatorët të DKA-ve e gjatë javës do takohemi edhe me koordinatorët e shkollave. Platforma është në finalizim dhe të hënën do bëhet aktive. Udhëheqësi i divizionit për vlerësim, standarde dhe monitorim të këtij procesi, Fatmir Elezi, tha se me qëllim të shmangjes së kopjimit, nxënësit e të njëjtës klasë do të shpërndahen në klasë ndryshme. Por shpërndarja sipas njohësit të arsimit Argjend Osmani nuk është mënyra më e mirë për t'ju shmangur kopjimit. Kopjimi është diçka krejt tjetër që nuk lidhet drejt për drejt edhe me aplikimin, por ajo lidhet me vetë menaxhimin e testimit brenda klasës. Të rinjtë tonë janë mjaft mirë të përgatitur në aplikimin e teknologjisë informative dhe problemi nuk qëndron te ata, por problemi qëndron tek sistemi dhe tek vonesat që po shkaktohen tek. Edhe këtë vit, testimi i njohurive të nxënësve do të jetë ndarë në 2 faza. Faza e parë do të mbahet më 25 qershor, ndërsa e dyta më 28. Këtë vit, testit të maturës do t'i nënshtrohen 25.000 maturant, 23.000 të rregullt e afër 2.000 të viteve paraprake. Tani për të mësuar më shumë se çfarë i pret maturantët gjatë dhe pas testit të maturës, si dhe për sistemin e ndërtuar për gjatë 3 viteve shkollë të mesme, me ne në studio është njohësi i arsimit Argjend Osmani dhe sociologu Bekim Selishta. Përshëndetje, mirë se vini në ATV. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se vini. Atëherë, zoti Osmani, po filloj nga ju, për herë të parë maturantët duhet të paraqesin provimin e maturës nëpërmes platformës e Kosova. Detaje shumë rreth kësaj nuk dihen, me shpresën që së shpejti Ministria e Arsimit do të dakordohet me drejtoritë komunale të arsimit. Si e vlerësoni këtë metodë të paraqitjes së provimit? Si e komentoni? Po, mendoj se ky dallim prej viteve të kaluara mbetet shihet se sa do të jetë i suksesshëm për shkak se, siç edhe thatë ju, për herë të parë është aplikuar si vjet. Mua nuk më shqetëson fakti që po kërkohet një hapshtesë në paraqitjen e provimit dhe atë përmes aplikimit të teknologjisë së informacionit, duke u nisur nga fakti që të rinjët tonë, pra nxënësit që përfundojnë vitin e fundit të shkollës mesme të lartë, pra kanë, mendoj, shkallësi të mjaftueshme për ta bërë këtë pa ndonjë problem. Por ajo që më shqetëson dhe që ende i kam dilemat e mia është fakti që kemi vonesa, do të thotë, në procesin e aplikimit të kësaj metode. Andaj, kjo është shqetësuese posaçërisht duke e ndërlidhur me kontekstin e vazhdueshëm të vonesave që çka do që ka të bëjë me arsimin fatkeqësisht bëhet relevante. Pra, e keni parasysh para 3 viteve kemi pasur një vonesë një mujore në vend se të fillonte viti shkollor me 1 shtator, është shtyr për 1 muaj për shkak të disa përgatitjeve që çuditërisht Ministria e Arsimit nuk është në gjendje të bëjë me gjithë atë staf, me gjithë ato resurse, me gjithë ata njerëz që punojnë, por si duket se është një problem i brendshëm organizativ që çdo gjë që sillet, do thotë, të prolongohet, të lihet në ditët e fundit dhe pastaj të mirën hapa faktikisht të shpejt. Fatkeqësisht njëjtë ose ngjajshëm e kemi pasur sa për kujtesën e shikuesve edhe me rastin e shpërndarjes së librave, kur është marrur
një vendim për blerjen nga vetë prindrit që pastaj kushtoj shumë më tepër do thotë buxhetit dhe u bë një vonesë në pajisjen e nxënësve me tekste mësimore dhe po druaj që kjo formë e zakont e vonesave dhe mos efikasitetit do ta shoqëroj prapë edhe mbajtjen e testit të maturës duke e komplikuar si vjet edhe me një hap të tillë siç është e-Kosova. Unë do të kisha më thonë shumë më mirë kishte më qenë nëse Ministria e Arsimit do ta paralajmëronte për si vjet që vitin e ardhshëm të aplikohet e-Kosova, do ta bënte një test një pilotim faktikisht se si do të shkonte dhe do shpresonim që këto vonesa dhe këto komplikime të zakonshme në fushën e arsimit fatkeqësisht të ishin më shpejt të tejkalueshme. Mirë po, vonesat që po paraqiten druaj se do ta krijojnë një konfuzion edhe më të madh dhe stresin që kanë fëmijët tonë ose pjesëmarrësit në maturë, do thotë të mos u ashtojmë edhe më tepër, por që ngarkesa natyrisht që po shtohet edhe DKO-ve, por edhe shkolla, sepse procesi po komplikohet në një fazë shumë të ndjeshme. Sikur të kishte qenë Ministria e Arsimit efikase në punën e vet, këtë proces do ta kishte përgatitur, do thotë që nga janari dhe tash do të kishte bërë disa pilotime, do thotë ta quaj kështu sa për të testuar dhe kishte me qenë një situatë krejt më ndryshe. Disi e fitoj përshtypjen që mundohen atë derën e fundit të trenit në atë të hypin. Do thotë, pse nuk ndërmirën hapa serioz që kjo situatë do thotë të bëhet më lehtë menaxhueshme. Do të shohim ndërkohë se çfarë do të ndodhë, sidoqoftë zoti Selishta, testi i maturës çdo vit pothuajse bëhet debat publik dhe shpesh edhe ditë të kontestohet për shkak të kopjimeve që paraqiten përgjatë testimit, sidoqoftë sipas mendimit tuaj sa e paraqet realitetin e mësimdhënies përgjatë vjetëve të shkollës së mesme. Kështu, me argjendin pjesërisht pajtome, ku është të kjo pjesa e ngarkesës për nxënësit e shkollave të mesme të larta, po unë kryesisht ju kisha referu modelit gjerman, që ne vazhdimisht e kemi njohuru, ku me pik maksimale që i merë me pas orientimin se ku mund do të mu pranu në cilat universitete. Dërsa tek ne nuk ekziston ky privilegj, por të më thonën, ai që ka pik maksimale me pas me zgjedh ma shumë, ai që ka pik minimale me pas mundësinë e kufizume. Kjo ngarkesë shumë e madhe për fëmijët, edhe pse realisht janë pjesë e arsimit, po unë e kritikoj sepse notat nuk janë reale. Në arsimin e mesëm të lartë, përdorëm mënyrat notat finale, po mendoni? Notat finale nuk janë reale. Okej, si e argumentoni këtë? Argumentojmë se shihet, çdo mësimdhënës nëse pyet ka me pasën forma ndryshme një ose me një mënyrë, edhe pe nxënësa edhe pe jashtit presione që gjithçysh do të më jashtit fëmijës pasçë, domethënë. Tek ne është e keq ky mentalitet, sepse mentaliteti është kriju që gjithçysh do të më marrë notën e madhe. Diti nuk diti. Domethënë, nëse shkon në shkollat e ndryshme, ki me gjetë që kanë probleme, fëmijët kanë probleme me të shkruar. Domethënë shkruan emrin mbi emrin, mes rreshtit shkruan me shkronjën e madhe. Kjo tregon që është një krizë jo e thjeshtë. Po duhet më marr pak më seriozisht, në fund vitit i përdor shantazhet, gjitha shantazhet që më marr pasçë. Domethënë, unë një pej mësimdhënës të ri që menoj që duhet me pas një test për çdo mësimdhënës, me pa ku jem. Domethënë me pa ne edhe tjerët ku jem, sepse unë mund më jashit një pasën në nxënësit. Sindikata e arsimit të kundërshton testimin e mësimdhënësve. Sindikata e arsimit mirë është marrë me do drejta të tjera që i ka nevojë mësimdhënësat më marrë. Që është shumë më e nevojshme se sa më marrë me këta. Unë e kuptoj, po ka shkelje tjera që s'është marrë sindikata kur. Na e njohim sindikatën veç kur të vim puna paga. Është e drejtë e tyre, po ka shumë padrejsi tjera që ndodhen aty që do të më marrë sindikata, se nuk është vetëm një drejtë që do të më shfryzu sindikata. E parë, e dyta, domethënë, duhet të mësojmë fëmijët që edhe dysh edhe tresh janë për nxënësat, asa kanë mësu. Tek ne është kriju mentaliteti gjithë me pasë dhe gjithë me dheqe. Kur ta këshysh në fundit, kualiteti nuk është i njëjtë. Domethënë, nuk mund me qenë me gjitha të notat në dhaja, kualiteti jo i duhur. Ne do të me marrë sistemin gjerman.
se cili mund me kalu testin kombëtar. Po ai që e merr pikë maksimale, mos me pas nevojë më shtresu për në universitet, se cilën deg duhet me zgjedh. Ky me pikë minimale, i hipat mundësia me shku, po jo saj me pikë maksimale. Mane e bëjmë një selektim shumë thjeshtë, në të nxënësave të mirë edhe nxënësave të tjerë se çka mundem edhe ku mundem me orientu. Domthon kjo është më e nevojshme. Tek ne nuk është praktiku kjo, është praktiku, domthon pe përvojës, domthon shihet se ki nxënësa me dysha, me tresha, është gjendësi e tyre që kanë arrit marrin pikë maksimale në testin kombëtar. O shumë shpesh të thëmë, testi i klasëve të 9 e kum pas që është i panevojshëm, është i tepërt. Domthon, kërkush nuk e merr për bazë, domthon edhe dim sa janë reale, që shkojnë. Let krijohet një praktik tjetër, domthon jo në fund të vitit, mi ngarku këtë nxënësat, edhe klasëve të 9 edhe klasëve domthon 12 me gjithë këtë stres të orientimit, për përgatitjen e nxënësve do të flasim pas pak minutash, me që e dua një mendim nga ju, zoti Osmani, lidhur me vetë testin. Shpesh pas përfundimit të testit nxënësit ankohen në pyetje konfuze, nga njëherë edhe pyetje që te i kalonin kurikulen që e kishim përgjatë këtyre vjetëve. Si e vlerësoni ju përfilimin e vetë testit të maturës? Po, unë mendoj se jo vetëm përpilimi i pyetjeve në testin e maturës, por i tërë procesi i mbajtjes së këtij testi ka mangësi të shumta dhe është vërtetuar gjatë kohës se ka pasur keqpërdorime prej më të ndryshmeve, duke filluar prej rrjedhjes së testit, do thotë qasja e individëve dhe grupeve të caktuara të interesit në pyetje para se fëmijët të hynë në test. Me një fjalë, gjithçka ka qenë e para përgatitur që një grup i caktuar i pjesëmarrësve në ato provime të dinë përgjigje dhe pastaj të dalin super të shkëlqyeshëm. Natyrisht ata nuk janë fëmijët e zakonshëm të Kosovës, ata janë fëmijët e para së gjithashtu të politikanëve, po përsëris të politikanëve të korruptuar, që përpos keqpërdorimeve dhe vjedhjeve të vazhdueshme që i bojnë buxhetit publik, ata i vjedhin edhe testin dhe pastaj ua tregojnë pyetjet fëmijëve të vet. Por edhe që këta politikanë pastaj e kanë rrethin e tyre shoqëror, kryesisht me biznesmen, me elitën që ata e quajnë, me të cilët komunikojnë, dhe ky rreth është një farë formë i privilegjuar, që para se të hynë në provim, pra t'i kanë pyetjet dhe të jenë në gjendje fëmijët e tyre të marrin pikë maksimale. Pajtohem me parafolësin i cili e përmendi një aspekt mjaft të rëndësishëm që ka të bëjë me mënyrën se si organizohen testimet tek ne, dhe unë mendoj se testi maturës, sikurse edhe shumë çka në këtë vend, është një testim pro forma, pra më tepër sipërfaqësor, më tepër sa për të përmbushur disa kritere, më tepër sa për të thënë që fëmijët tanë janë pjesë e sistemit evropian të vlerësimit të tyre, dhe natyrisht që matura mendoj unë që duhet të jetë një pjesë e vlerëshme e këtij testimi. Mirë, po mënyra se si menaxhohet, mënyra se si përpilohen dhe vetë pyetjet që ju e parashtruat si një çështje, mendoj se janë të komplikuara në disa raste dhe ka vështirësi të shumta që paraqiten gjatë organizimit të këtyre testeve. Mos të flasim për rrjedhjen e testeve pasi që ato të u shpërndahen fëmijëve. Unë fola vetëm për paravjedhjen, do thot për vjedhjen elitare që bëjnë, do thot strukturat e saktuara, kurse vjedhja masovike që pastaj mund të kenë qasje në këto teste, ajo do thot bëhet edhe nga bashkëpunimi i ngushtë që kanë mësimdhënësit të involvuar në procesin e testimit dhe që e shpërndajnë të kolege, të familjarët e tyre. Unë mendoj se kjo është një çështje shumë komplikuar dhe me pasojë të mëdha në mënyrën se si të rinjët tonë e perceptojnë, do thot, shkollimin dhe botën. Por nëse tash kthehemi në çështjet me të cilat përballet shteti ynë, nëse kemi keqpërdorim
vjedhje prej ministrisë e të poshtë, do thotë edhe nxënësi nuk ka se ku të marrë model më të mirë që mos të vjedhaj. Kurse ne të rriturit do thotë i kemi dhënë aty në shembuj të mjaftueshëm se si duhet pasuruar, do thotë elitat politike, si duhet përmes keqpërdorimeve të ndryshme, por jo në mënyrë të sinqertë. Dhe kjo tash krijon një fenomen të mentalitetit të deformuar të këtyre fëmijëve, sepse këta nuk i qasën punës dhe jetës me sinqeritetin që duhet punuar shumë për të arritur diçka, por e kanë mentalitetin që duhet vjedhur dhe vjedhur shumë që të arrinë sa më tepër. Dhe ky mentalitet është shumë i rrezikshëm për gjeneratat e Për mentalitetin, mbase na tregon zoti Selishta më shumë e përmendet që testi në vitin e fundit të shkollës së mesme vërtet krijon stres tek nxënësit dhe sipas jush përgatiten këta nxënës në aspekt social dhe psiqik deri te kjo finale e madhe pas përfundimit të shkollës së mesme. Fatkeqësisht nuk përgatiten. Nuk përgatiten, e thonë me plot përgjegjësi, sepse këtë vendet e zhvilluara i kanë sociologë brenda shkollës, që orientojnë për orientimet e karrierës ose orientimet për të ardhmen, sfidat për të ardhmen. Fëmijët tanë jesin në mjegull, në fund vitit jesin në mjegull dhe nuk e din ka me shku. Domthonë është një mjegull për ta, përpos që e din testin, edhe të përgatiten, nëse dali pyet, bën një anketë, domthonë me nxënës, para testit, se cili ka mu interesu, ku me gjetë pyetjet për me vjedhë në test. Kërkosh nuk orientohet sa ka mësu, po si cilin që e pyet, ka me diskutu ku me gjetë pyetjet që me kalu testin sa më lehtë. Tregojnë na çfarë gjendje jam. Nëse mu më dhimet fakti që fëmijët tanë pi rrisëm pa dije. Mu përgatit që do të me vjedhë. Kjo është një krim, unë menoj që kjo krim i organizuar ndaj fëmijëve, nëse e përgatit që do të me vjedhë testin, ka mu përgatit që me bo një krim tjetër, por ta është këtë legale. Ne do të më mësu, mi përgatit me marë përgjësi, për të ardhmen, jo, unë e kom po, se po dalën prej temës në temë, është e ki mentalitetin Gjerman, e kom një përvoj për disa trajnimeve, nëse hinë në salën ku ka Gjermanët, Balkanit e vrejnë shumë thjeshtë. Del profesori për salës, përpos studentat e Balkanit filloj me hulumtu ku me vjedh, studentat e Evropës nuk e provojnë këtë fakt, sepse menojnë që dia nuk vjedhet, po dia do të më mësu. Se për të ardhmen o sfidë, ndërsa tek ne përgatitet, cilin do të që e pyet, e ka idenë se ku do të menon se do të me gjetë dikon një sfidë, se qysh me vjedh dhe me t'i kalu testin. Kjo është shumë keq që përgatitim kadrat tanë që 20 vite se qysh do të me vjedh. Domethënë, gjatë viteve 90 nuk kemi qenë në pozicion shumë të mirë, kemi qenë shumë keq, po s'paku kadrë nuk e kemi përgatit qysh do të me vjedh. Domethënë, e kemi përgatit qysh do të më sfidu dhe me hec. Domethënë, e pyet një fëmijë 17 vjeç, 16, nuk e ka idenë për të ardhmen, nuk e ka idenë se çu do të më sfidu. Domethënë, përpos se është kjo gjenerata e internetit e TikTokut, edhe menoj se gjithë shka është mbrana TikTokut ose mbrana rrjetet sociale, vetëm sen që kanë mësu shumë mirë, kanë mësu të mënë qysh do të më shantazhu të tjertë. Nuk e din gjanën tjera, sepse rrinë ma shumë se që duhet në rrjetet sociale, nuk shilon sa të rrezikshme në rrjetet sociale, nuk mësohen se qysh do të më përgatit për të ardhmen. Domethënë për të ardhmen edhe shteti ka nevojë për kadra të mirë, nuk ka nevojë veç fëmijët, po ka nevojë edhe vetë shteti për kadra të mirë. Nëse e përgatit për një kadër suksesshëm, që nëse një del për një shkollës, pe shohim që kretë Evropën po del më i miri. Pa ai është një, po për çdo shkollë mas pak të dalin 2-300 maturant, pe 2-300 me dal vetëm një kadër është jo e lehtë. Po ne kemi nevojë me pas një rini shumë çëndosh, s'ka rëndësi a jeton në Kosovë, a jeton dikun në vendet e Evropës, me rëndësi me dal kadër që i bën konkurrencë të gjithëve. Jo me dalë si punëtor krau, po me dalë si konkurrencë. Kjo është e nevojshme për secilën shkollë të mesme ose universitet me nxjerr veç kadër, jo numër. Nëse kem kadër, le të kem. Mirë, dhe në këto rrethana, zoti Osmani, sa mund të paraqes të lashe për një maturant mungesa e ndihmës që të orientohet se nga ka ma shumë prirje për të studiuar dhe mosnjohja në fakt e nevojave të vetë tregut të punës? Unë mendoj se kjo pyetje është jashtëzakonisht e rëndësishme si për të ardhmen të rinjve tonë të cilët do të përzgjedhin një profesion të caktuar dhe që
shpresojnë një pjesë të caktuar të jetës së tyre do ta kalojnë duke e ushtruar atë profesion, por jo domosdoshmërisht edhe do të pensionohen në atë profesion. Për shkak se duhet ta kuptojmë që jetojmë në kohën e zhvillimeve dinamike, kur edhe njerëzit preferojnë ndoshta që pas një kohe të caktuar të bëjnë disa modifikime në profesionin e tyre dhe që pse jo në raste të ndryshme dhe të kalojnë plotësisht në një profesion tjetër. Por pyetja që ju parashtruat ka të bëjë me ardhmërinë e të rinjve tonë, ndaj edhe unë mendoj se ata në shumë raste janë në një formë të pavendosur se çka do të studiojnë, por edhe nuk kanë ndonjë vizion të saktuar për jetën e tyre. Andaj, sidomos në për shkollat profesionale të Kosovës, mendoj se është arritur një sukses shumë i madh përmes krijimit të qendrave të karrierës, të cilat i udhëzojnë të rinjët pra për mundësitë e përzgjedhjes së profesionit, për mundësitë e përzgjedhjes së studimeve të tyre të ardhshme. Mendoj se ajo që sot i pret të rinjët tonë ka të bëjë me kërkesat e tregut, por fatkeqësisht edhe fatmirësisht në të njëjtën kohë, varësisht se si shikohet nga cili kënd, të rinjët tonë duhet ta dinë që nuk po përgatiten vetëm për tregun e Kosovës. Pra ata duhet ta kuptojnë se janë duke u përgatitur për një treg global të punës dhe se mobiliteti i forcës punëtore apo i burimeve njerëzore që quhet në terminologjinë shkencore do të jetë shumë më i madh në të ardhmen edhe për vetë kosovarët, për shkak të liberalizimit të vizave, por edhe për shkak të ofrimit të mundësive të ndryshme të punës përmes punës online, pra, dhe kemi sot shumë të rinj që punojnë online për kompani të mëdha të ndryshme kryesisht në shtetet e zhvilluara dhe kjo faktikisht kish me qenë një këshill për të rinjët tonë që të përzgjedhin profesione që janë të kohës. Pra të mos përzgjedhin profesione që faktikisht do ta kenë shumë të vështirë të krijojnë atë bazën materiale të mbjetesës me atë punë, me atë profesion që i kanë. Mirë po duke mos anashkaluar edhe dëshirën dhe pasionin që kanë për profesionet të saktuara. Pra, mundësisht kish me qenë ideale nëse të rinjët detektojnë se në çka kanë prirje apo talente më theksuara dhe çka ju flan atyre në zemër, në mënyrë që të kenë pra një punë të cilën do ta dojnë, do të jenë të angazhuar, por që ai mundimi dhe stresi profesional nuk do të jetë, si ta themi, shumë lodhës për shkak se punojnë në profesionin që e dojnë. Po edhe në anën tjetër të përzgjedhin profesione që nuk janë shumë të kohës. E dim në Universitetin e Prishtinës kemi drejtime që aplikojnë shumë numër i vogël i studentëve dhe që të rinjtë ta nuk i konsiderojnë atraktive. Mendoj se kjo është e qelluar që fëmijët të rinjtë ta gjejnë veten qysh në fëmijërinë e tyre, do thotë gjatë kryerjes së shkollimit, me një formë të dashurohen në një profesion dhe pastaj të japin gjithçka nga vetja atyre që ta përvetsojnë atë sa më mirë dhe natyrisht të kenë sukses në aspektin e karrierës së tyre. Faleminderit shumë. Me që jemi fare në fund të bisedës, dua vetëm edhe një pyetje për zotin Selishta, ju lutem shkurt të përgjigjeni, sepse kur flasim për përzgjedhjen e profesionit, shpesh janë prindërit ata që ndikojnë tek fëmijët e tyre se çfarë të studiojnë, çfarë profesioni duhet të kenë, që të kenë një të ardhme më të sigurt. Sa është në rregull kjo? Domethënë, me folë shumë shkurt është problem. E kam parasysh, por nuk kam tjetër mundësi. Prind, është mirë mi ja për rekomandime, po jo imponime. Nëse e rekomandon, sepse ju thash edhe fillimisht, sepse fëmijët anë deri në moshën 18 vjetë janë fëmijët e TikTokut. Fatkeqësisht, nuk e kanë idenë, kështu edhe videot që i në internet, nëse ka një video jo me kuptim, kanë domethënë 200-300.000 klikime, nëse flet diçka për profesion ose profesionalizëm, nuk e merr as lajka. E kjo është një keqe që dhe na jemi orientu gabimisht. Po bën si prind edhe këto këshilltar të karrierës në shkollat profesionale që përmeni Argjendi, është mirë mu këshillu me ta se ka më orientu. Domethënë me përcjell tregun, sepse është shumë e nevojshme
ne kem qef ndoshta më bo këtë doktora, po nuk ka treg. Të më nëse bëjmë një profesion të mirë, varësisht për çfarë do pune, kime pa sukses. Më ka ronë sy është një historie, është dikun ka pjesa, ka marron një djalë, një burr, nuk e di çka ka të kryme, po është një mjeshtër shumë i mirë motorave, që është arë Gjermani, pe Gjermanisë me bë ofertë, me punu për ta një pak shumë të mirë. Edhe këtu tek ne çdo punë që e zgjedh, do të me pa prirjet ka i ka, nëse ka qatë prirje, dikun që ka një prirje shumë të mirë, jepi asa e bon me sukses, po jo me imponim sepse nuk i kryen kur. Nëse e bon me imponim, nuk ka vullnet, nuk ka dashuri, në atë punë që e bon edhe dështon. Pse me dështu, kur ka mundësi mi jap një orientim, kudo që e orientovesh me bo një profesion me profesionalizëm. Me zgjedh. Ju falenderoj shumë për kontributin që e dhatë sot për Allaj. Faleminderit për bisedën. Faleminderit edhe për juve, po pafshim. Njëkohësisht këtu e përfundojmë emisionin për ditën e sotme. Mund të vizitoni portalin ton atvlive.tv për të mbetur të informuar në çdo kohë, ndërkaq bashkë do të takohemi sërish nesër në mesditë. Mirupafshim.